Sot e lani mirë se ju gjeni një nga rrugicat tradicionale dhe jesh zakonisht bukur Gjirokastrës. Mirëserdhe. Si është jesh kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë në një qytet si Gjirokastra? Si është fushata kësaj herë? Atëherë, duke patur tipologjinë, sepse çdo fushatë ndryshon nga njëra tjetra, nga pjesa e faktorëve, individëve dhe tipologjisë së ndërtimit të fushatave, kjo është fushata ime e parë që arritë po performoi për të përfaqësuar zërin e qytetit të Gjirokastrës në pjesën socioekonomike, ku unë dhe jam ekspert i fushës që kam. Është fusha juaj praktikisht. Është fusha ime, pjesa e financave. Thënë është normale, ti jetosh në Gjirokastër, do bësh edhe pjesë sociale sepse dashur pa dashur, unë këtu ku jemi bashkë, kam dalë që prej moshës 3 vjeçare, sepse këtu është edhe shtëpia ime, pak më lart, dhe pak a shumë tipologjinë e çfarë do të gjej, që do të në Gjirokastër unë kam jetuar, jetoj dhe planifikimi im për të ardhmen, për fëmijët e mi që përsëri këtu do jetë. Është pjesë e jetës kontributit tuaj. Në fakt, duke qenë të kaluar në pjesë administratës, ju praktikisht jeni rritur këtu, por edhe keni shërbyer për këta njerëz. Si është rikthehesh në rrugët e Gjirokastrës në një rol tjetër, protagonisti i një kandidati politik i cili supozohet jetë menaxher i ardhshëm i këtij qyteti? Natyrisht, si kanë pritur njerëzit? Natyrisht është një emocion më vete. Fryma është shumë e mirë para qoftë sa unë i kam dhënë ato kush është dori në jetën e përditshme dhe tashmë këtë dori në jetën e përditshme, të arrit të promovoj dhe të bëj atë gjën më të mirë për qytetin me dashuri, pasion edhe ndëshmëri. Mësoj se ju kishit një motivacion prioritar pse vendosët ta merrni përsi për këtë mision. Më dhim se në një qytet Gjirokastër që besoj se nuk është një mision kaq lehtë për t'u kaluar si prag. Natyrisht. Cili ishte dhe si e keni përkthyer në programin tuaj që besoj se u a thoni përdit qytetarëve tuaj? Okej. Okay. Natyrisht. E para është dashuria e madhe për këtë qytet, siç e thash më përpara. Duke qenë se jam lindur, rritur dhe vazhdoj dhe planifikimin e ardhmësimit dhe të fëmijëve të mi unë kam këtu, natyrisht që jam një pjesë e asaj kaste njerëzish të cilës i ndihmë se Gjirokastra. Dhe kjo është ajo spuntua më e madhe që të gjitha ato eksperiencat e mia, që të paktën nën këndvështrimin tim nuk jam pak, tharim që ti përfem në të mirë për qytetin e Gjirokastrës për të esur dhe për të vazhduar tradicionalitetin e etërve tanë. Për pjesën e menaxhimit dhe funksionimit të njëjtë. Atëherë më thoni kështu, çfarë ju dhimbset në Gjirokastër? Çfarë besoni se nuk shkon në Gjirokastër? Gjithçka, për gjithçka më dhimbset. Duke filluar që nga turizmi, që nga rinia që është më e kryesorja, domethënë, turizmi, fëmijët tanë që janë e ardhur këtu qyteti, që normalisht kemi shumë gjëra që lëmë për të dëshiruar dhe gjithçka tjetër që ju mund të mendoni deri tek pjesa e bujqësisë dhe blegtorisë që është inekzistente. Në fakt është interesante sepse ju e nisni listën e problematikave ose dhimbjeve tuaja si qytetar ose pretendent për menaxherin e ardhshëm nga turizmi. Turizmi në Gjirokastër është një prej krenarive më të mëdha, edhe të qeverisjes vendore po edhe të qeverisjes qendrore nëse flasim për Gjirokastrën. Ku është problematika e turizmit? Atëherë një parantezë të lutem, e para është pjesa e rinisë që e cekëm. Por gjithmonë do vazhdojmë në festa turizmi sepse janë të dyja paralelizma e qesin së bashku me njëra tjetrin. Turizmi në Gjirokastër natyrisht që vjen duke u shtuar dita ose sezon pas sezoni, vit pas viti. Sepse për shembull, të dhënat e fundit flisin për një 3 mujor të parë të 2023 me dy fishim krahasimisht me të njëjtën periudhë një viti më parë. Okay. Por nëse do futemi specifikisht në këtë fushë të turizmit, ku unë jam dhe mund ta konsideroj veten një me thojza dietar, duke qenë për tipologjinë time që unë jam dhe merrem me biznesin, me kredite biznesit në të gjithë qarkun e Gjirokastrës, duke përfshirë dhe Saranën dhe Ksamilin, më ka shumë unë e njoh se si funksionon dhe në këndvështrimin tim të shpirt. Do të marr vetëm mira të thjesht. Duke marr parasysh të dhënat e sajteve të ndryshme zyrtare, në kalanin e Gjirokastrës është vizituar më rreth 200.000 turist vitin e kaluar. Por e dhimbshme është fakti që po të futemi pak përveç Kalas, kemi muzeun etnografik, kemi shtëpinë e Kadares, dhe shtëpinë e Zekat dhe shumë sajte të tjera që këto vizitojnë nga një o ta marrin me një zeta e gjithë turistëve që vizitojnë kalanin e Gjirokastrës. Pse ndodh kjo? Pra ne Pse kemi një orientim i gabuar, po themi. Nuk është çështje orientimi, është çështje informacioni në këndvështrimin tim. Personalisht tani do futem pak vetë pjesa e platformës time personale për pjesën e turizmit. E para më kryesorja në çdo biznes, në çdo indicia, në çdo impenjim që do marrësh në jetë, e para është promovimi i saj. Ose më saktë që njerëzit të arrijnë të kuptojnë se çfarë ti do të bësh dhe çfarë do të thuash me atë pjesë. Çfarë do thotë nuk është promovuar mjaftueshëm? Jo, absolutisht jo. Është ka promovim të caktuar, por ne po flasim për pjesën e bashkisë tashmë. Dhe në këndvështrimin tim unë nuk do merrem me çfarë është bërë deri tash, por planet e mia janë për tek saj dhe janë shumë më të lashta. Atëherë fillimisht e kam menduar kështu që duhet një hartë digjitale
ne kemi një hartë e cila është me një informacion shumë shumë të kufizuar në këtë ngushtërimin tip, sepse kurora e Gjirokastrës nuk ofron vetëm kalan dhe shpit teknografike deri te një sajt i saktuar. Por ne kemi që nga Labova e Kryqit, që ka një tradicionalitet ose një histori shumë shumë të madhe, shumë të hershme, dhe deri tek ujra termale të Benjës të Përmet. Pra, do të thotë, për aq kohë sa ne do kemi një bashkëpunim me Bashkitë Fqinje, do krijojmë një hartë digjitale e cila nuk do të inkludojnë vetëm pjesët muzeale, po do të inkludojnë gjithçka, që nga oraret e autobusit, çmimet, linjat e brendshme, linjat interurbane, çmimi taksive, çmimet e restoranteve, pra gjithçka që ju mund të shikoni me sy. Këto lidhje interkoneksioni edhe me bashkitë tjera, besoj se duhet infrastrukturë, plotësim infrastrukture rregullt, a e ka çfarë Gjirokastrës? Mungon vetëm dëshira që normalisht në kanalet institucionale është shumë e zgjithshme dhe shumë bashkëpunuese. Mungon vetëm vizioni. Pra, me këtë hartë digjitale që ne do krijojmë, një turist që nuk e ka ide se ku ndodhet në Gjirokastër dhe çfarë ofron Gjirokastra, por të ndalemi pak dhe të themi pak pas të bisedë. Ky turist që vjen në Gjirokastër, pa themi ky numri turistësh, nga këta 200.000 turistë të parafort kuptohet, domethënë, në këtë vështërim të shumë pak janë turistë që rinë një ditë, sepse zakonisht janë turistë kalimtar. Si do të mbani? Jo, si mund të mbani? Jo, unë nuk jam fokusuar tek kjo, sepse këta vazhdojnë dhe do janë kalimtar. Dhe rritja e turizmit është, si të thuash, ju e shëndetshme, sepse janë turistë të cilët në qytetin tonë thjesht dhe një të ardhur të minimale... Kontribut modest, po. Modest, po. Kurse, këndështrimi im është me krijimin e kësaj harte, një turist që planifikon të vinë në Gjirokastër dhe të planifikoj të vinë një ditë, natyrisht, me këtë promo që ne do bëjmë, do të planifikoj, duke qenë se kemi një numër shumë të madh sajtesh, dhe normalisht që do kemi dhe atë pjesën e tradicionaliteti që duhet për pjesën e njerëzve që cicerojnë dhe çfarë do lloj gjeje tjetër, automatikisht ne do ta kompletojmë këtë pjesë duke i dhënë një pamje sa më të bukur dhe sa më reale të asaj çka ne ofrojmë. E thënë ndryshe, një turist nëse planifikon të vijë një ditë në Gjirokastër për të parë vetëm pjesën muzeale të Gjirokastrës, me këtë pjesë promo që ne do bëjmë, duke vënë në funksion në të kurorës së bukur të Gjirokastrës dhe një linjë për pjesën e lëvizjes në publike që do përdoret kryesisht nga turistët, duke u nisur nga që nuk ekziston normalisht, do përdoret nga ish agjencia e vjetër dhe do vazhdoj dhe do vizitoj gjithë kurorën e bukur të Gjirokastrës. Këtu ka një tipologji ndryshe, sepse përveç numrit të turistëve që do rriten, normalisht ne do zhvillojmë dhe turizmi rural. Që do të thotë kjo? Kjo do të thotë që për aq kohë sa do kemi këtë trip, këtë udhëtim me këta turistë, do kemi dhe dy stacione në dy pika të nevralgjike, që është një, po themi, unë e kam menduar zonën e fshatit të Sinxenel dhe një në zonën e Cepos, që do jetë më afër Kalas së Cepos, që do jenë dy pikë ndalime për ta turistë që do bëhet ky trip. Dhe duke bërë këto dy pikë ndalime, ne aty në këto zona do promovojmë automatikisht dhe do rritim dhe turizmi rural, sepse normalisht atje do ketë një pikë ndalimi, do ketë një zhvillim. Po, por besoj se për të realizuar këtë lloj qarkullimi që ju thoni edhe për te qytetit dhe qendrës, do duhet edhe një premtim ose vizioni juaj se takon infrastrukturës. Në drejtim çfarë do të bëni? Atëherë infrastruktura është gati, sepse ne gjaj i kemi të gjitha këto sajte turistike. Mjafto vetëm që ti menaxhoj. Flasim për infrastrukturë, kam fjalën edhe për rrugë, për ndriçim, asaj për transport, për linjat e nevojshme. Atëherë, linja... Se ju përmendët jurën për tyre. Okej, linja do jetë një pjesë e saktuar, e cila në gjithë botën vizitohet ditën. Okej? Dhe të pak të në këndështrimin tim... Të gjitha këto zonat kurorës që ju i përmendët janë të akcesueshme? Deri diku po, deri diku po, por normalisht që prioritare duhet në fillimisht promovimi dhe pastaj me të ardhurat që ne do akumulojmë do të bëjmë edhe përmirësimin e infrastrukturës, absolutisht rrugore, ndriçimin, qoftë edhe deri tek mirëmbajtja e këtyre sajteve që sot janë për të dëshiruar. Dhe ku vjen platforma juaj pas kësaj? Atëherë, platforma ime unë do ta filloja kështu. Gjirokastra e ardhshme do të jetë kryeqendra turistike, ekologjike dhe gjeneratës së re. Janë tre shtylla kryesore, të cilat nëse ne i zbërthejmë të gjitha janë të përshtatura me qytetin tonë të Brishtit, sepse Gjirokastra ka një Brishti të natyrës historike. Dhe nëse një diçka historike nuk mirëmbahet ose nuk arrin që të penetrohet dhe të arrin, do me thënë që të bëj një përfaqësim të denjë me të gjitha me këto të tre këto tre shtylla, pra të kemi një Gjirokastër ekologjike, që normalisht tek pjesa e gjithçka e tjetër ekologjike, të kemi kryeqendër turistike që normalisht nëpërmjet
jo vetëm kësaj harte. Se turizmi gjithsesi fokus e keni? Absolutisht, është e vetmja, të paktën në këndvështrimin tim, si pjesë financiare, është shtyllë kryesore për të ardhurat e qytetit Gjirokastrës, ku normalisht janë të prekur jo vetëm pjesa e bizneseve, por do ta shtrim dhe më gjëra për më. Pra ta vazhdoj atë pjesën e planit tim të vizionit për turizmin. Sot Gjirokastra ka vetëm një fedet nga qafe pazarit. Ok, dhe nga këto sajte turistike të saktuar. Ndërpo, legjet autoktone të Gjirokastrës janë pothuajse inekzistente nga një fjalë për turistët. Dhe kjo, duke arritur që të kemi një dyfishim të këtij numri të turistit me këto format dhe jo vetëm këto format, por kanë thjesht të koncentruara, sepse ka specifika shumë të gjata që të mos zgjatem me këtë pjesë. Do arrim që të bëjmë të mundur që dyfishimi i numrit të turistëve do të jetë dyfishim i akomodimit, dyfishim i xhiros të restoranteve. Dhe normalisht ne do zhvillojmë jo vetëm pjesën muzeale për strukturën e akomodimit, por normalisht do merren sepse dhe pjesa muzeale ka një numër të saktuar akomodimi, që janë pjesa e hotelerisë dhe pjesa e investimeve që kanë bërë individ. Që është sektori privat. Okay, sektori privat për të arritur dhe kanë transformuar shpit në mini bujtina të saktuara me një numër të përfizuar. Pra duke të dyfishuar numri turistëve, automatikisht do rjetëzohet dhe pjesa e poshtme e qytetit me pjesën e hoteleve dhe pjesën e shërbimeve, që është inekzistente sot. Me pjesën e turizmit, ose mund të themi që është shumë pak. Po se të konë pulsimit, qëfar keni menduar në të drejtim dhe si jeni në raport me shifrat? Unë pash shifra interesante, për shumë kër flasim për forcën e punës aktive mbi 15 vjeç, Gjirokastra ishte e para në nivel kombëtar, pra kishte më shumë aktiv mbi 15 vjeç, ndërkohë që ka munges krahu pune. Dhe kjo përkthehet thjesht në shifra. Në qoftë se do flisim me çështje. Çfarë do të thonë përkthehet thjesht në shifra? Ajo atër, është një shifër dhe besoj se shifrat flasin qartë. Realiteti është shumë krejt ndryshe. E mund të kemi njerëz me moshë aktive të rënë, të cilët nuk jetojnë në qytet. Marim në konsiderat faktin që nga statistikat e fundit Gjirokastra është i qarku dhe specifikisht bashkia Gjirokastër është bashkia me numrin e largime më të madhe Republikën e Shqipërisë. Në fakt është vërtet kishte kurjen më të madhe në mos gaboj nga 40.000 në 13. Po, dhe okay, për çështje shifras ne do futemi specifikisht. Por është e jashtëzakonshme nëse është e tillë dhe nëse ju ma konfirmoni. Absolutisht dhe çfarë mund të bëni në këtë drejtim për ta stimuluar rikthimin ose mbajtjen e njerëzve? Okay. Sëndërsa jesa... rikthimi është një proces më i vështirë. Kuptova. E para, që unë në këndvështrimin tim, një diçka që është bërë keq, si punë e largimit të trinjve, kërkon dyfishin e kohës që ka dashur për të shpopulluar, për të arritur dhe për të stafuar. Prandaj quhet proces vështirë, por minimalisht për të mbajtur të rinj që janë. Normalisht unë do ta filloja nga pjesa e arsimit, ku fillon dhe dashuria për qytetin. Çfarë keni menduar për sistemin arsimor? Sistemi arsimor ka shumë të meta në këndvështrimin tim. Dhe stafi tim që kemi vjerë disa ose shumë problematika të saktuara. E para, dashuria vjen në megjithë temi këtu në Gjirokastër. Pra në momentin që ne nuk rritemi me dashuri për qytetin, normalisht këtë dashuri nuk do ta mbartim dhe nuk do ta shtojmë gjatë kohës që të arrim dhe kjo është edhe pjesa ku sot të rinë në Gjirokastër po largohen. Sepse jemi koshien që të gjithë jetëm Gjirokastër dhe mosha mesatare po e popullsisë ose banonëve të Gjirokastër sot ka kaluar mbi moshën mesatare të gjithë Shqipërisë. Pra jemi qyteti ose një nga qytetet me popullsi më të plakura. Kështu që normalisht do vazhdoj tek pjesa e arsimit. Disa pika çfarë konkrete. Çfarë duhet përforcuar? Çfarë duhet rikuperuar në arsim? Pikat konkrete unë i kam nxjerr, nuk kam nxjerr diku te 14 pika konkrete të cilat do elaborojnë dhe do zhvillojnë akoma më shumë. Po më thoni plagën më të madhe të arsimit, sepse arsimi është shtylla bazike, një qyteti e një kombi. Nuk është çështje, nuk ka vetëm një faktor, ka disa faktorë të cilën arrin edhe ndikojnë në këtë pjesë. Për shembull, si e kam konceptuar unë pjesën e saj. E para janë fushtet që kopshtet, shkolla, çerdhet janë të arritura në një nivel pothuaj inekzistent. Pra, nuk ka pasur rekonstruksione, nuk ka pasur shkolla të reja, si janë zonat rurale në të raporte. Atëherë shkolla të reja nuk ka pas. Rekonstruksione ka pas të cilat dhe në këmështërmin janë inekzistente. Për asë sepse jo më në lartë të disa muaj për para, një gjimnazi Gjirokastrës, i cili ishte rekonstruksuar para një viti, ishte në nivellet më mizerabël, kur në studentët dojnë dhe bënin protest, ku qka binde jashtë, binde brënda. Ndroja ishte në pas rekonstruksionit, pas rekonstruksionit, pra një vit pas rekonstruksionit dhe normalisht pastaj filluan ato tradicionalitetet, e kanë marrë në dorëzim, se kanë marrë në dorëzim që për mua është fshesh propagandistin. Ju thoni çështja abuzime, çfarë do të bëni me këto rikonstruktime të tjera, shkolla të reja ka nevojë për objekte shtesë? Masat kryesore që duhen marrë në këndvështrimin tim, një arsim janë këto. E para është ngrohje e mjaftueshme e shkollave në të gjithë intervalin kohor të mësimdhënies, për të bërë sa më të komod pjesën. Se nuk ka ngrohje aktualisht me kohë të plotë? Deri diku ka, po është jo në nivelin mesatar të asaj gjëje.
Pra, kemi raste sporadike të këtij shërbimit. Vazhdojmë. Ndryrimi në mjediset e jashtme të shkollave o boreve për mirëmbajtjen e mjediseve dhe gjerpra dhe këndeve sportive të kompletuara. Pra, në qoftë se ne harrim që të bëjmë një habitat të pranueshëm dhe të dashur për fëmijët, që një këto janë një pjesë e saj, natyrisht ata do jenë të përmbushur në harmoni edhe me pjesën e politikës programit që ata mësojnë çdo ditë në kopshte. Kemi hidroizolim në shkollave dhe palestrave. Kemi furnizimin me bazë materiale muslimore të nevojshme për çdo shkollë. Ne jemi të gjithë koshient që baza materiale në shkollë është inekzistente. Të paktën laboratorët e kimisë, fizikës dhe çfarë ndodhë gjë tjetër të kësaj tipologjie janë inekzistente. Pra, këto janë pjesë copëza të cilat po të bashkohen arrin dhe bëhet ai puzzle që jep atë panoramën e qartë të asaj. Nëse flasim për arsimin. Po, për të keni shtyllë të tjerë programe që do t'oni ti përmendit? Absolutisht, absolutisht. Unë do të bëj një përmbledhje shumë të shkurtër të programit tim, një përmbledhje sintetike do ta quajmë, ku pikat kryesore janë vëmendjet e rinia, alternativa inovative, punësimi dhe qyteti në duart tuaj. Çdo të thotë, vëmendjet e rinia është çështje e reja drejt investimeve në kulturë, kreativitet, duke fokusuar dhe punësimin e rinjve. Që do të thotë programi... Që ishte pyetja ime për punësimin? Si keni menduar të realizoni këto objektiv? Atëherë, duke ngritur ide inovative, duke arritur duke përqasur me të rinj, duke vënë në jetë planin e përthithjes së rritjes së numrit të turistëve dhe jo vetëm ky, sepse normalisht ky është një ide e imja, por kjo do të pasuret dhe me ide duke kaluar koha dhe duke zgjerë dhe problematika, sepse gjë fikse nuk ka, por mjafton që të kesh dëshirën e mirë dhe promovimin e të rinjve që sot në këndvështrimin tim po thuaj se është zero, lasim gjithmonë nga pjesa e institucionit dhe pushtetit lokal. Dhe duke arritur duke bërë këto, normalisht do krijojmë një frym tjetër, duke arritur që ta stopojmë pak atë frymën e largimit të njerëzve. Dhe kjo është ideja që... Stimul për të mbajtë të rinjtë. Një stimulim para prak, pra mund të quajmë një pilul që do jetë për pjesën e kësaj. Po jo se do shurët kjo së mundje, më këtonë. Do ketë kohë. Është çështje procese, sigurisht. Por themi ku e keni piknisën dhe cilë është vizioni juaj. Ndërkohë, është dhe pjesa e stimulimit të biznesit. Aktualisht, si? Aktualisht, duke qenë se është dhe pjesa e fushës time që unë operoj prej 19 vitesh, unë kam menduar disa diskutime dhe disa masa që duhen marrë emergjente, të cilat nuk kanë nevojë të arrin dhe të bëjmë sikur kemi po bëjmë diçka të madhe. Janë masa konkrete, të realizueshme dhe me këmbë në tokë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë reduktimin e taksave lokale me 30%, që gjithmonë këto janë në funksion të dhe të pranimit të ligjit. Kemi reduktimin e tarifës së pastrimit dhe gjelbërimit me 50%. Reduktimin e tarifës së zënieve të hapësirave publike me 50%. Reduktimi... Po mos janë shumë reduktime ambicioze këto janë për llogaritura, ja dilni këtu. Sigurisht po. Reduktimi i shpenzimeve operative në masë 25%. Reduktimi i shpenzimeve për udhëtime, këtu po bëhet fjalë për pjesën e institucionit të bashkisë, me 25% dhe reformë strukturore me qëllim rritjen e eficiencës. Atëherë si bie që bashkia aktuale nuk është e mirë në performancë për taksë mbledhjen, jo, apo thjesht taksat janë të mbledhura mirë dhe nuk janë përkthyer në shërbime, meqense ju mendoni që përveç tirave duhet edhe të reduktoni diku 50% madje. Pyetja ime do të jetë përgjigje. Gjatë këtij katërvjeçari, a mund të dalë një qytetar ose një banor i bashkisë Gjirokastrës dhe të arrijë të më thotë ku ka shkuar taksat tona këto 4 vjet? A mund të dalë një tillë se ne do i pyesim dhe qytetarët? Nuk e di, kjo është pyetja ime bashkë me pyetjen e tyre. Po ne qytetarë këtij vendi jeni, ku ka shkuar taksat? Unë personalisht nuk e di se çfarë është bërë me taksat e mia, sepse nuk kemi pasur një platformë të qartë të investimeve që është bërë dhe këto leka janë kthyer përsëri në komunitet në formën e shërbimeve specifike të ndryshme. Pra nuk ka pasur transparencë. Unë do bëja disa diskutime ose disa postulate të vogla, po marrim pjesën e rinis, ku ishte rinia dhe ku është sot. Po marrim pjesën e sportit, luftëtari një ekip legjendar, ku ishte dhe ku është sot. Po marrim pjesën e infrastrukturës dhe mirëmbajtjeve të çfarë do lloj gjëje që ka lidhje me institucionin lokal dhe me bashkinë Gjirokastër. Ku ishte dhe ku janë sot? Ndalim sot dhe me një unë do ta quaja mballuma elektorale në Gjirokastër, do me në tradicionalin ton, që janë shtrimi rrugëve me beton. Normalisht është një krim i madh që të paktën në Gjirokastër të vazhdojë të ecet me idenë e të bërit një rrugë me beton. Kjo është bërë në zona muzeale, në zona të mbrojtura? Janë bërë në zona tradicionale në lagjet e vjetra. Ku kishte penetrim më mirë që të ecej me një investim fak më të vonuar,
por investim ashtu siç duhet, siç ka ia Gjirokastrës, që është kaldrëmi. Por kjo është një dëm që nuk mund ta zhbëni. Jo, do ta kisha në dy kënd vështrimi. E para, duke qenë se janë betone të nxituara, nuk janë hedhur sipas në kënd vështrimin gjithmonë, sepse koha ka treguar që betonet elektorale nuk rezistojnë më shumë se 3 muaj. Dhe nga ana tjetër, çfarë po thoni që është edhe beton pa standarde? Këtë nuk e them. Thjesht e ka treguar koha. Nuk e di këtë se sa do zgjasë ky beton që është hedhur sot. Pra, ideja është kjo. Pra që kohë, sa ne nuk kemi një karakteristik të tradicionalitetit për të zhvilluar investimin në ato pika nevralgjike të qytetit tonë, të thotë që nuk ka vizion, shumë e thjeshtë. Sot Ilani, më thoni, cilat mendoni se janë avantazhet tuaj në këtë garë që qytetarët që ua besojnë votën nesër? Atëherë, në këndvështrimin tim, Gjirokastra, si që thamë dhe që parë, duke që se është një qytet i brisht, ka nevojë për tre gjëra kryesore të vetme dhe shumë të lehta. E para, do dashuri për këtë qytet, e dyta, do përkushtim dhe e treta, do ndeshmëri. Dashuri dhe përkushtim për kthyer në punë. Patjetër, patjetër. Dhe këto janë avantazhet tuaja, po disavantazhe vetës i njihni? Atëherë, unë do ta cekja shumë shkurt këtë pyetje. Kandidati rival është provuar 4 vjet dhe njerëzit tashmë pak a shumë e njohin se si është mënyra e funksionimit të bashkisë dhe të njëjtë model do japi edhe për më vonë, sepse edhe për rivalin tuaj në gardë duaj një gjykim. Po pra, këtë po them që si është menaxheri aktual i qytetit të rivalit tuaj? Një person, unë nuk mund të gjykoj sepse unë jam thjesht një qytetar për te postit tim të kandidatit tani. Jeni qytetar, po thotë jeni edhe garues, si keni përballë këtë gardë. Dhe unë do flas si qytetar tashmë, unë do flas si kandidat. Me gjunë, detyrimisht duhet flisë edhe si kandidat. Me gjunë e qytetarit, fillimisht sepse është dëgjuar gjithëpërfshirëse e asaj që ata do votojnë. Një person i cili tashmë është provuar 4 vjet, i ka dhënë ato benefite të mira apo të këqija që ka qenë vizioni për ti për këtë qytet. Tashmë në 4-vjeçarin e dytë, se do kemi në një progres të një diçka të saktuar. Po, por nuk më thasë se ku ka gabuar, cilat ishin gabimet për të mëllatë ti. Gabimet për më janë pa fund. Flasim çështje menaxheriale gjithmonë. Menaxheriale sigurisht. Sepse e para, siç tham dhe përmendëm çik më përpara, e para është pjesa e programit të rinisë, e dyta është ekonomia, e treta është pjesa e arsimit, e katërta është bujqësia, që normalisht dhe blektoria që në këndvështrimin tim dhe ajsa u kam dalë, që kam bërë biseda dhe kam takuar njerëz të ndryshëm. Ku është pakënaqësia? Nuk është çështje pakënaqësie, është çështje e mos investimit. Të marrin pakënaqësi qytetarë po flas. Të marrin pak më ndryshe. Për zonat që kanë atë të zhvilluar pjesën e bujqësisë, kemi të gjitha kanalet vadisë të komplet bashkisë janë inekzistente. Janë kanalet të cilat... Nuk është bërë asgjë për kanalet vadisë? Absolutisht asë të investimi, kemi kanalet e pullimi. Qëfar kanale... do të bëni ju për to? Absolutisht, gjë me thjesht, taksa do të shkojë qytetarit. Dhe me atë një koqirin Gjirokastrite, dhe me ato fondet e saktuara, të jeni të sigurt që këto do realizohen. Pra do të mjaftonte për kthimin e taksave tonë. Po. Një këtë vështrim tjetër timi është që duke qenë se vide nga stili bankerit, do të loboj fort që ne të mos ta kemi një buxhet të kufizuar nga pjesa e taksa paguesve Gjirokastrit. Pra, do të loboj fort që ato mënyrat më të mira të mundshme që ne kemi, ti promovojmë për të thithur fonde dhe investime të huaja. Përveç taksave. Përveç taksave që ato do shkojnë të gjitha të qytetarit. Ndërkohë, investimet e reja që do bëhen do të lobojnë fort për thithjen e investimeve të huaj, duke filluar që nga shtëpitë karakteristike tradicionale, kategoria e parë, dytë, tretë e merat, të cilat janë pothuajse të rënuara. Ju mund të hidhni një sy me Gjirokastër dhe të shkoni që një pjesë e mirë e këtyre banesave janë të rënuara. Atëherë, një fond i caktuar me një projekt të qëndrueshëm dhe logjik dhe me dashurinë që thamë më përpara, normalisht do kemi një ndryshim, mendoj, shumë të rëndësishëm. Nëse do t'ju detyroja të më thoni ti një avantazh të kundër rivalit tuaj në gardë, cilin do të më listonit? Kush është avantazhi i ti kryesor? Avantazhi im apo i ti? I ti, sepse për tuajt ju pyet. Nuk jam futur specifikisht avantazhin, por ditë të them që... Besoj se duhet ta njihni rivalin. Duhet të them diçka. Me keqardhi, presioni është shumë i madh. Presioni për kë? Presioni administratës. Sepse po përdorët administratën në të fushat? Absolutisht po. Kjo është një denoncim, keni fakte? Jo, nuk është denoncim, kjo është thjesht një zë i fort që vjen nga të gjithë ata dashamirësin dhe bashkëqytetarët e mi. Pra ka denoncime nga qytetarët? Pa tjetër, por që... Si përdorët administratën Gjirokastër? E para, ne dim shumë mirë që kur vjen këto fushatave, pjesa e dhunës psikologjike është kalon më tej normales. Të dytë janë presionet e vendit të punës, që bëjnë deri tek vendi i punës, që po i thonë të nëhet buke gojës. E keni bërë publikisht të denoncim? Absolutisht po, dhe biles
para disa ditësh ishte bërë një status i cili unë si prind, jo në cilësinë e kandidatit, po si prind, reagova në Facebook-un tim, në mass media-n tim, i cili kishte dalë dhe bënte foto me fytyrat e fëmijëve. Pra kjo nuk është e lejuar. Përdorimi i imazheve të të miturve. Fëmijëve. Para e para sepse jemi në një fushatë elektorale dhe e dyta për arsye sepse nuk është marr ose mund të jetë marr, nuk e di. Pjesa e lejes së prindërve dhe për më tepër jam i sigurt që pëlqimi i fëmijëve nuk është marr, sepse janë fëmijët janë të papërgjeshëm edhe për të një lloj pëlqimi, po flasim për prindërit. Ne duhet të luajmë. Faktorët e rëndësishme do të ishte përdorimi i burimeve të administratës, po prandaj po ju pyes. Patjetër, dhe për më tepër dhe presionet të ndryshme ndaj biznesit. Pra ka shumë forma të cilat përdoren, të cilat. Po biznesi si presionohet? Ka shumë forma. Ka shumë forma. Jo, keni denoncime, keni raste konkrete, se forma sigurisht që kam informacionet nga njerëzit dhe dashamirësit e mi, dhe normalisht shokët e miqtë e mi dhe kolegët e mi, që presioni i gjithë kësaj fushate arrin në formë kapilare, në një formë tjetër, apo në diçka tjetër faktike, apo... Trysnohen. Ka një trysnit të saktuar, dhe po të shofësh njerëzit dhe u kam bërë dhe përsëri një status për para disa kosh, kur miqtë e mi më takojnë në rrugë dhe arrin dhe kemi vete një busjeshi, ndërkohë ne kemi qenë shokë dhe miqë, po për arsye sepse ata janë një vënd pune në shtetë, janë të cënushëm. Pra, në qofë se do ishte një gare reale, unë do kisha të tjera ide, por nuk jemi një gare reale. A ju, nuk ndjenë një gare reale, atër cila është përqëmëria juaj? Përqëmëria ime është kjo, që njerëzit paka shumë e di se si funksionon pjesa gjirokastës, e di se shfar duhet për gjirokastën, dhe unë nuk vi në cilësin e dorit kandidatit të një partije, po vi dori si lindur dhe pjesë e birik në qytetit tonë. Po gjithsesi, ju kandidati një koalicion vjen sot. Absolutisht, absolutisht. Më thoni pritshmërinë tuaj, meqense nuk mund të keni shumë optimist kur thoni se kjo është një gar fiktive në fakt. Është e kundërta. Gjirokastra ka një tipologji të caktuar e cila shpesh herë heshti. Heshti dhe gjykojnë. Dhe unë jam bindur që të gjykojnë. Heshtin dhe gjykojnë deri te reagimi me votë, thoni. Po patjetër. Presni bevasi. Patjetër. Dhe kjo është ajo çka u pres nga bashkëqytetarët e mi që reagimi do jetë ai që pritet. Sepse ku ju jap shansin të çoni një mesazh qytetarëve Gjirokastrit nga ekrani A2 Sjenën? Çfarë do t'i thoshit për fund? Pse duhet ju votoni? Atëherë e thash dhe që parë, këtij qyteti i duhet dashuri, respekt, përkushtim dhe pastërti ose ndershmëri. Këto janë karakteristikat. Absolutisht po. Këto janë karakteristikat të një biri të qytetit që është lindur, është rritur dhe ka planifikuar dhe të ardhmën e tij në këtë qytet. Unë ju falenderoj për këto minuta dhe ju uroj një gardh të suksesshme. Fushatë mbar. Faleminderit dhe ju. Gjithë të mirat ju uroj.